Të dashur shqiptar, nga vjen fjala dado, në të gjithë fjalorët thuhet që vjen nga turqishtja dadi. Po si vjen dado nga dadi? Turqishtja dadi vjen nga persishtja dadu, që do të thotë një njeri në moshë të thyer, një mësues. Pra si jep një mësues gji vetëm në persisht apo jo? Dhe ky mësuesi pra që jep gji në gjuhën persiane ka kaluar si emër në gjuhën turke, prandaj edhe në greqisht, dada. Po ashtu në gjuhën maqedonse, në gjuhën bullgare, në gjuhën serbe, dhe në shqip është dado. Tani pse është dado? Sepse në persishtën e re është dodo. Pra në persishtën e vjetër është dadu, shërbyese, mësuese, që i jep gji, dhe pastaj u bë dodo. Dhe me o është vetëm në Shqip, dado. Por, në gjuhën turke është dadi, pra si erdhi nga turqishtja dadi në dado, kur me o është vetëm në persisht dhe në Shqip, në helenisht është dada. Për ta gjetur zgjidhjen e këtij problemi, mu desh të pyes inteligjencën kompjuterike, sepse truri njerëzor është i papërgatitur për gjuhën turke dhe për gjuhën shqipe. Dhe më thënë, evolucioni njerëzor nuk arrin të shpigoj dot originën e fjales shqipe, dado. Të dashur shqiptar ka mbetur pa mend. Inteligjenca kompjuterike thot që fjala dada është një fjalë e gjetur në ilirisht. Deda është gjetur në gjuhën e ilirëve të Venedikut dhe ka mbetur në italishtën e sotme, deda, por nuk ekzistonte në latinisht. Ekziston në gjuhën helene të lashtë, theos i thon pikërisht dajës dhe theja i thon tezes. Tani, ju do të adini tashmë se fjala dele në Shqip është në helenishtën e vjetër thele, që do thot kafsh femër. Pra, dëja e zësh me Shqipes përkon me thënë e aspiruar të helenishtes. Dhe ky është bulimi im me fjalën dalmat. Pra, dele edhe njëherë është thele në helenisht. Ky raport i Shqipes me helenishten është përçuar tek gjuhët slave. Pra, kjo ilirishtja deda është bërë origjina e fjalës gjysh në gjuhën slave. Kjo është pikërisht origjina e fjalës dadu në gjuhën perse. A nuk është kjo madhështore, sepse kjo fjalë nuk gjendet në persishtën e vjetër, pra si hyri kjo fjalë në persisht, hyri në përmjet perandorisë bizantine. Gjë më e bukur se kjo fjalë ilire gjendet në gjuhët baltike, pra vetë fjala baltik vjen nga fjala balt e Shqipes. Është e sigurt kjo, dhe gjuhët baltike janë shumë të lidhura me ilirishtën, nga dim në këtë, sepse Brendon, ose origjina e Brindisit, ka kuptimin kafsh me brirë në gjuhët baltike. Shumë fjalë të gjetura në gjuhën baltike ekzistojnë edhe në gjuhën hitite, për shembull, fjala mjekra në Shqip është smekra, në gjuhët baltike smekru është në gjuhën hitite, e cila është regjistruar në vitet 2000 para erës sonë, në plaka sumere prej Balte. Pra, është e sigurt që fjalët ilire janë në gjuhët baltike. Dhe në gjuhët baltike, deds do të thotë gjysh. Dedis do të thotë xhaxha. Dede i thon pra një njeriu të moshuar, një lloj si dadu në gjuhën perse, por në persishtën e re, në persishtën e vjetër kjo fjalë nuk ekziston, të dashur shqiptar. Kjo fjalë gjendet në gjuhët slave. Në gjuhët slave të lindjes, dedu i thon gjyshit. Në bielorusan, gjed i thon gjyshit. Në rusisht, ded i thon gjyshit. Në gjuhën e Karpathëve, rusin, dido i thon gjyshit. Në gjuhën ukrainase, did i thon gjyshit. Në gjuhët slave të jugut, në gjuhën slave kishtare, dedu i thon gjyshit. Në bulgarisht, djado, një lloj si dado, i thon gjyshit.
Në Maqedonisht, dedo, një lloj si dado, i thon gjyshit. Në gjuhën serbe, djed, por edhe ded i thon gjyshit. Në gjuhën çeke, ded i thon gjyshit. Në gjuhën polabian, është fjala doda, si mbi emri doda në Shqip. Doda është gjyshi në gjuhë të slavë. Dhe tani, në gjuhën slovake, dedo i thon gjyshit. Dhe në gjuhën sorbian, zed i thon gjyshit. Pra, përfundimisht, njëri i moshuar që jep gji ka ardhur pikërisht nga gjuhët baltike dhe gjuhët slave dhe ka hyrë në persisht. Por kjo ishte fjalë ilire e regjistruar tek iliret e Venedikut në Italinë e Veriut. Madje e gjithë Italia e Veriut në dokumentet latine quhet Dalmatia Italiane. Ju betohem. Pra, ka patur dy emra. Venediku për shkak të perëndeshës së dashurisë Venus, që do thot dëshirë në gjuhën e Venedikut dhe në gjuhën ilire, të regjistruar nga Polybus, por gjithashtu edhe emri Dalmat nga fjala dele e Shqipes. Është pikërisht Italia e Veriut. Pra, kuptimi i një njeriu të moshuar kaloi në kuptimin e një gruaje të vjetër që i jep gji nga gjithë. Nga e gjithë i qumshtin gruaja e vjetër perse, ne këtë nuk e dim, dim që ishte mësuese që jep të gji. Në Shqipëri, nga jeta e diktatorit ton të shquar, e dim që gji shpesh japin i evgat. Dhe këtë kemi pësuar sepse diktatorin i kishte shumë qef i evgat, dhe këtë ka vërtetuar me jetën e ti private në Paris. Po ashtu gjatë periudhës së diktaturës, Jevgjit kanë patur gjithmonë pozita të rëndësishme në qeverinë shqiptare, pikërisht për dashurinë e madhe që kishte diktatori për Jevgjit, që është një gjë shumë e mirë, indo-europian ishin dhe ata. Pra, në Shqipëri ka marrë kuptimin e Jevgës që Jevgji, por në perandorin perse, nuk mund të jep të gji Jevga djalit të një princi. Këto ishin mësuese të vjetra të dashur shqiptar. Ju faleminderit shumë për vëmendjen dhe miru pafshim në filmat të tjerë, shkencor.